Një aksident rrugor me një viktim ka ndodhur në aksin rrugor tek Shkos në afërsitë të xhamisë së Parkës. Aksidenti është shënuar gjatë orëve të darkës në autostradë, teksa viktim ka mbetur 35 vjeçari me inicialet FH. Ky i fundit ka humbur kontrollin e mjetit dhe përpasoi ka dalë nga rruga, ku më pas është përplasur me bordurën anësore të rrugës. 35 vjeçari nuk ka mundur të shpëtojë plagëve të marra dhe ka ndruar jetë në vend. Joqë ka siguruar pamje nga vendi i ngjarjes dhe siç shihet, makina është zhvendosur në anë të rrugës, ku shihet se pjesa e përparme është shkatruar plotësisht. Ndërkohë dhe informacioni paraprake i policisë, në aksin rrugor tek Shkos në mesnatë në afërsitë të xhamisë së Parkës, shtetasi PH 35 vjeç ka humbur kontrollin mbi drejtimin e automjetit dhe përpasoi automjeti ka dalë nga rruga dhe është përplasur me bordurën anësore të rrugës. Nga përplasja 35 vjeçari ka humbur jetën. Grupi hetimor vjen punën për zbardhjen e shkakut të këtij aksidenti.